Këtë fundjavë në skenën e teatrit Skampa është vendosur komedia Vdis duke qeshur, një komedi e sjell nga trupa e aktorëve të teatrit të Korçës Andon Zako Çajupi. Vdis duke qeshur është vepër e autorit Paul Elliot me regji nga Ilir Bokshi, e cila bëri bashkë aktore të njohur të teatrit, si Zamira Kita, Luiza Giovanni, Olta Daku. Në këtë projekt performojnë edhe dy aktorët Silvia Goskova, i cili do të luaj një karakter shumë të bukur dhe të spikatur, dhe Paula Kotra, një aktore e re por e suksesshme e teatrit Andon Zako Çajupi, që interpreton rolin e Rachel, një vajzë plot ëndra dhe pasione, por që shpesh ndeshet me pabesi dhe surpriza. Që të dy aktorët të rinj kanë spikatur dhe janë vlerësuar nga publiku dhe kritika në disa projekte të ndryshme të realizuara më herët. Kjo komedi u prit me duar trokitje të ngrohta nga spektatori Elbasanas. Të njëjtën përshtypje ndajnë edhe dy nga aktoret e dashura për publikun, Olta Daku dhe Zamira Kita. Unë jam shumë e lumtur, publiku ishte i jashtëzakonshëm, një pritje mrekullueshme, jam shumë e lumtur që jam në Elbasan përsëri. Vetëm eksperiencat mira dhe të bukura kam pasur dhe me zgjidhje të vim prapë nesër dhe pas nesër. Përveç se ka një humor që në thonjza të shpartallon, ka dhe një mesazh shumë të fortë dhe shumë të bukur. Jetoj jetën në mënyrë të tillë që kur të vjen koha të shkosh të vdesësh duke qeshur, ti kesh realizuar, ti kesh bërë gjitha, mos lësh asgjë për nesër, se në rastin e shoqes son e nesërmja nuk erdhi kur dhe asgjë nuk dihet se çfarë ndodh, prandaj jetoj bukur jetën. Ky mesazh e bën publikun që të mendojë, të emocionohet, përveç se të qesh gjatë gjithë shfaqjes. Duke qenë se kësaj shfaqjeje nuk i munguan as aktorët e rinj, Silvia Goskova ndjehet mjaft i vlerësuar të interpretojë me tre aktore të mrekullueshme. Roli i tij, i cili u prit me të qeshur apo fund nga publiku, për të ishte një sfidë mjaft e bukur. Publiku e priti shumë mirë shfaqjen, Elbasan ishte publik shumë i ngrohtë, u ndjem shumë mirë. Ishte shumë kënaqësi e madhe që të luash edhe në skenë me aktore me emra si Luiza Giovanni, Olta Daku, Zamira Kita. Për mua është një eksperiencë shumë e mirë si aktor i ri. Mbrëmja së hënës shënon natën e fundit të shfaqjes Vdis duke qeshur, duke ftuar publikun e Elbasanit të bëhet pjesë e së qeshurës aktoriale.